إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Me të vërtet falëndërimet, lavdrimet i takojnë vetëm Allahut të lartë madhruar. Atë falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu i lartë madhruar, askush nuk mund ta humb. Po atë që humb Allahu i lartë madhruar, askush nuk mund ta udhëzoj. Përshëndetjet, salavatet janë për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët pasuan dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E lutim Allahun e lartë madhruar që agjerimin e kryer deri në këtë ditë, Allahu i lartë madhruar ti llogaritë si të pranuar tek ai prangana e besimtarëve të vet, nga ana pra e robërve, të cilët nuk e besojnë dikë tjetër posti, sepse vetëm ai meriton të adhurohet. Gjithashtu e lutim Allahun e lartë madhruar lutjet në përgjithësi, ibadetet në përgjithësi që janë bërë deri në këtë ditë, Allahu i lartë madhruar ti llogaritet të pranuara tek ai. Gjithashtu e lutim Allahun e lartë madhruar që të na mundsojë edhe këto ditë në vazhdim që janë me plot bereqet, Allahu i lartë madhruar të na mundsojë me qenë prej atyre të cilët vazhdimisht pra i luten Allahut të lartë madhruar dhe vazhdimisht kërkojnë që të jenë të lidhur me Allahun. Të nderuar vëllezër, e dim dhe shumë herë kur këshillohen besimtarët musliman për njëri ndaj tjetrit kur i drejtojnë këshillat, apo kur lexojnë ndonjë libër lidhje me këshillat, se besimtari musliman nuk bën me harru ahiretin, nuk bën me harru botën tjetër, pra që është një kohë pra e përhershme, e kush i merr pra shpërblimet, kush është prej atyre të cilët hyn dhe shpërblehen me xhenetët që ka përgatitur Allahu i lartë madhruar, pra do të jetojë dhe do të jetë atje përgjithmonë dhe nuk do të ketë vdekje më për të. Po runa Zot edhe për ata të cilët kanë qenë prej atyre të cilët nuk e kanë respektuar Allahun, ja kanë kthyr shpinën Allahut dhe nuk kanë jetuar si besimtar musliman, do të morin dënimin, pra do ta morin xhenemin, po edhe për ta nuk do të ketë vdekje edhe do të jenë gjithmonë për atë. Edhe Allahu na ruft pra dhe mos na boft prej atyre. Lidhje me temën se çka do të flasmi në këtë natë, besimtari musliman vazhdimisht e kupton se kjo dunjo është plot probleme, është plot sprova, sprova këto që shumë njerëz i bëjnë që të harrojnë Allahun e lartë madhruar, sprova këto që i bëjnë shumë njerëz që të punojnë edhe nuk e din se për çka janë duke punuar edhe nuk e din se ka janë duke shkuar. Prandaj, këtë temë e kemi gjetur kështu tituluar, po ne jemi munduar që ta përshtatmi për atë se çka na shohmi që t'i këshillojmë vëllezrit tan, duke e përshtatur një titull se dunjaja është një hije e përkohshme. Dunjaja është një hije e përkohshme. Mbas fjalëve që do të mundohemi me i shpjegu tash, do të mundohemi të shpjegojmë edhe këtë hijen e përkohshme se çfarë kuptimi ka. Prandaj, si pikë e parë do të përmend një fjalë të Allahut të lartë madhruar se kjo botë është fitne, kjo botë është sprovë. Allahu i lartë madhruar në Kur'an thotë: "E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innama hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar." Me të vërtet, jeta e kësaj bote, dunjaja apo jeta në këtë botë është një lloj ahengu, domthonjë që njeri mund të mashtrohet, është një lloj kënaqësie, është një lloj dëfrimi që njeriu ka mundësi që të mashtrohet dhe të jepet pasaj, ndërsa Allahu i lartë madhruar në vazhdim përmend thotë: "Wa innal akhirata hiya darul qarar." Ndërsa ajo që është e vazhdueshme, edhe mbetet me plot gëzime për ata të cilët kanë punuar për këto gëzime, është ahireti, është bota tjetër. Mos harrojmë se gjithashtu edhe çështja e botës tjetër nuk fitohet pa këtë dunjë. Mirë po duhet me ditë se për çka ke ardhur në këtë dunjë, edhe si duhet me jetuar në këtë dunjë, edhe kujt duhet më ju lut, pasi që ai është shkaku që ne jemi në këtë dunjë.
Pra Allahu i lartë madhruar, edhe ndersa të tjera kemi përmend, lidhje me këtem që kanë pas të bëjnë, pra Allahu i lartë madhruar, kur anë thot, wa ma khalaqtu l-gjinne wal insa illa li'abudun, unë nuk i krijova gjinët dhe njerëzit për diçka tjetër post të madhruajnë. Prandaj, kjo është një sinjal, dhe kjo është një mësim për besimtari musliman që të kuptoje se pse ka ardhë në këtë dunja. Në dunja, nuk kemi ardhë kotë me thonë veç hini këtu, edhe si kur e kini pa këtu kafsh, këto që pirethojnë me atelin me rrim, shkon knenat, pre kjo dushme ne i kësun mes. Kjo është një mësim e këto na besimtari musliman, këto shenjët që ti mos me shku në tonë, se vjen dikun lungë, apo mos me shku knenat se të shkela automobili, Allahu i lartë madhruar ka të regu në Kur'an se si duesh me jetu. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej mësimeve të Allahut, ka të regu se në dunja se si dush me jetu. E prandaj, qëllimi i ardhjes në këtë dunja është që ta adhurojmë vetëm Allahun e lartë madhruar. E ai njeri, ai besimtar musliman, që e njeh Allahun ashtu si duhet, edhe e beson se vetëm ai meriton të adhurohet, prandaj ai në jetën e vetë nuk ka probleme si kur se kanë tjerë. Është një temë tjetër, mirë po ne do të mundohemi që të flasmi për atë që ka thash se dunjaja është një hije e përkoshme. Sprovat në dunja janë të shumëta. Problemet në dunja janë të shumëta. Sa që tek njerëzit vazhdimisht i vrin pasuria, edhe mohabetet kur mlidhen, si me artë pasuria. Fëmit, si me rrit, si me u shkollu, edhe pastaj në fund, nga mos kujdesi që nuk e din pse ka ardhur në dunja, krejt që të e lojnë. Fëmija që, mas i të rritën e lojnë anësh, e mbylli, i keni shembujt konkret këtu, e lojnë vetë këtu. Pastaj dhe mund dorastë këtu që ka eni, dini vetë që u shivni se pleshë si jetojnë, vetëm në shpi. Ka fëmije, ka tjetën e ka tjetërën. E një shembull këtu po e përmendmi, një prej thirrësve islam, kur kishte shtu këto në këto vendet, tash sikur se ne jemi këtu pa ime një vend tjetër, edhe për davet edhe ai, shkon në të vendin ku ka banua, fqinja ka pas një plak. E shef këtë gjithmonë, po dela që me grune vetë ka pas me veti, po dalin zbashku, kthehen, hynë dhe kalojnë një jetë shumë të mirë. Kjo plaka një ditë prej ditëve, donë që të bisedojnë me këta me ditë se shka janë këto dhe kështu të shumë të organizun po shkojnë, pastaj në prezencën e gruës vetë, bisedojnë me këtë huaj, pra me jo musliman, kjo hoxha si musliman, pra bisedojnë me të dhe fillon me pyta e pse kështu veproni e kështu e kështu, në fund, basi që e pyt, kretja të regon, do mon këtë përgjigjët, se për shka e qka veproni e kështu, në fund kjo plaka i drejtohet, gruës atin hoxhës i thotë, ti qenë kështë një mbretresh. Ti qenë kështë një mbretresh me këtë jetë. Pastaj, masi e thotë këtë fjala, di thotë, për shka po të thamë? Po të thamë kështu se, me të vërtet, jetën, po e dishni se për shka me jetu, edhe kujtë më i drejtu. Nërsa i thotë në fund, a e dini që dhe unë e si jam e vetme? Edhe unë kam fëmi, mirë po kur të zvinë me ma qelë derën. Prandaj, duhet njeri ju, besimtari musliman, me e ditë se qëllimin se për shka ka arën këtë dunjo. Edhe kur e kupton këtë, prandaj janë në rregull punët në vazhdim. E Allahu i lartë madhruar lidhje me sprovat që ka mujnë me qenë, me pasurin, edhe me fmit, thëtë Allahu i lartë madhruar, wa alamu ennama emualukum wa euladukum fitne, wa enna Allahu indahu ajrun adhim. Thëtë Allahu i lartë madhruar besimtarë musliman, dine se fëmit, pasuria janë sprovë këtë dunja. Wa enna Allahu indahu ajrun adhim. Ndërsa Allahu ka shpërblim të madh, ka shpërblim të madh për besimtarët musliman, për ata të cilët kujdesen ndaj këtyre rregullave. Kjo sprova e fëmijëve, sprovë të nderuar vëllezër, në qoftë se ti ke fëmijë edhe ti nuk e edukon vet, po i çon atje me ti eduku dikush tjetër dhe thot mos e thuni bismillahin, po thuni atje atë lutjen tjetër. Se nuk është qëllimi këtu me i pas fëmijët, unë i kam fëmijët edhe të më edukoj dikush tjetër atje me fjalë tjera. Apo shembull, i kam fëmijët edhe ti dila që me shoqërinë e harroj fëmijët se dush më i mësua që bismillahin, dush më i mësua alhamdulillahin, dush më i mësua Kur'anin, dush më i mësua sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dush më i mësua se çka duhet veprohet kur tulet në sofër me hëngër bukë kështu me radhë. Prandaj sprovosh për ty, në qoftë se fëmija nuk i edukon qatë formën, qysh duhet. Fëmija janë sprovë për ty, në qoftë se nuk i edukon qysh duhet fëmijët. Po gjithashtu, sprovë janë, fëmijët janë sprovë, në qoftë se ti i përshmas aty edhe nuk mendon më për Allahun.
mendon se këto fëmijë kanë ardh pse ti je martu me një grua, edhe pastaj Allahu domon i ka bëu sebebet kanë ardh fëmia dhe çkaç më. Namaz nuk ka, punë të tjera domon nuk masi namazi nuk kryhet, nuk vin shpreha domon të tjera të më qenë rregull. Prandaj besimtari musliman duhet mundohet që ta kuptojë se Allahu ka lajmëru se sprov janë fëmijët. Po gjithashtu Allahu në Kur'an thot el malu wal banun zinatul hayatid dunya. Fëmijët edhe pasuria janë zbukurim në këtë dunja. Mirë po me e ditë se çfarë zbukurimi, kur me e pasat zbukurim, kur mos më odhon shumë masatine, kur me qenë me ata edhe kur me indimu atin. Prandaj besimtari musliman këto gjona i ka të qarta dhe nuk duhet me ndoje se është diçka që duhet të ndaje prej Allahu të lartë madruar. Po gjithashtu duhet të kuptoje se nuk duhet lënë anësh kë ka arë këto dhe tashmës me bajt më gajlë. Pse? Ke përgjithësi. Se në qovë se ti edukon që shduhet, atëherë që shi edukon ti, atëherë ata do të thonë si që ka thonë Allah në Kur'an, Rabbi irham huma kema rabbe jani sagira. O Allah, mëshiroj ata print e tanë, që ashtu që shë në kanë eduku neve kërë jemi kënë dvogër. E në qovë se si edukon që shduhet, atëherë, si ju vjen mend me thonë mëshiroj. Nin prej njerëz e thot, po dush ke qështu 7-14, ata ko e dinë se qka inë atje, i ban edhe ato, po qka i ban? Pse qirë ti kanë bo dhe ai qo ti ban? Pse se ka binjen që ka dishka prej asajnë. Prandaj këto gjona, që shkan met, pse si janë kon të edukum me islam që shduhet, su kon e edukum me sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as baba, as nëna, prandaj edhe fëmit kanë met ashtu, qka po bojnë qirë të dhe na bojnë? E muslimani pra, për mos me llogarit Allahu që me të vërtet kjo është i sprovuar me këto fëmijë, atëherë duhet mundohet që pasi Allahu ja u ka pru këtë dhurat, të jetojë me ta dhe të edukojë në formën më të mirë. E forma më e mirë, me çka duhet më eduku? Me Kur'anin, me fjalën e Allahut dhe sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Allahu i lartmadhruar, një problem tjetër, një sprovë tjetër, se dunjaja është hije e përkohshme, Allahu i lartë madhruar jo ka bëtë qartë besimtare musliman se po ka raste prej njerëzve, edhe këtu këto pyetje janë bë, mu kanë bë, domon edhe tjera xhallare, po edhe tek vendet tona, mirë hoç, po flasmi për dunjan, po flasmi për ahiretin, mirë pas po i sheti që këta që s'po janë musliman, ma shumë pasuri po kanë se sa ne. As po shef filani musliman i thot vetës po me droge, me qetrën ka arri kulmin e pasurisë. E Allahu i lartë madhruar edhe këtu të ka tregu që mos më odhon mas kësaj se çka kanë qirt. E Allahu i lartë madhruar thot: "Wa la tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat al-hayati ad-dunya linaftinahum fi." Thot Allahu i lartë madhruar, mos u jep ti pas asaj se çka kanë ata, çka posedojnë ata. Prej fëmijëve e prej gravave, prej bashkëshorteve e kështu me radhë përgjithësi. Sepse Allahu i lartë madhruar këto që ka jav ka dhonë, jav ka dhonë për sprovë. Edhe sa për dini, për gjithat që e posedojnë ata të cilët nuk janë musliman, apo për gjithat të cilën e posedojnë ata të cilët i thonë vetës musliman, po është largë prej regullave të islamit, nuk praktikon diçka prej islamit, këto të mirët që i kanë këtë botë, adi për çka janë, krejt kanë me qenë argument, jo për të, po kundër atinë. Nuk kanë mi hinë dobi atine, nuk kanë mi bo dobi, po kanë me qenë kundër ti dhe kanë me i thonë, kur dalin për Allahot, te këti kemi qenë, amo qka ki bo ti me neve për Allahot, që nga ka që neve dhe të këti. Pra ndaj besimtari musliman, duhet më konë së qele dhe me mendu se dunjaja sprovë, pasuria sprovë në këtë dunja, fëmijë sprovë, mirë po duhet tjetë prej atyre të cilët me mendu mirë, se qysh me me jetu me këto që i ka dhonë Allahu dhurat për robrit e vetë. Dhurat edhe për gjithë njerëzit pa marë parasysh se qëfar feje janë. Pra ndaj, në thamë se do të vinë edhe një argument tjetër ma vonë, pra besimtari musliman duhet të kuptojë se ata të cilët nuk janë musliman edhe posedojnë loj të mire, ato të mirët prajnë argument kundër atyne. Në botën, tjetër se Allah do t'ju thoje, ju i keni pas gjitha dhe së më keni njofë mu që shduhet. Të nderuar vlezër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith lidhje me dunjan, se dunjaja është hije e përkoshme, thot, mali e walit dunja, innama methali wa methalu dunja, ke methali rakibin kale fi dhilli shëgjaratin, thumme raha wa tëraka. Thot, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shembulli im në dunja, është si kurse shembuli atin kalorësit, kur lodhët zhegitët, edhe më rinë të një drunë të një pëmë, edhe ndalët në hijën e asën pëmës. Pastaj, pasit pushoje e lena të shkonë,
e kush nuk e din punën e hijes, edhe në forma tjera, por me ta spjegu, kur të lindë djeli në këton, në mëngjes, hija e pemës është nonën tjetër. E në qovë se dikush ma shtrohet me thonë se ka mu knaqë në hije, si tullë në mëngjes kasati 10 kur e filon zhegi qëter, si tullë në këto, gjithë ditën ka mu knaqë që ti, është i mashtrum. Se kur dale djeli nga ana e perendimin më kuranon, hija del nga ana tjetër. Po kush mashtrohet edhe në kone drekës në mes me nejt hijës, mashtrohet se pas 2 ore hija veç e lëshon në vendin mesin e vetë. Filon atje me dalë. Po kush mashtrohet nga ora 4 që pak ma te për hija, sa ka trupin e vetë e bën hijën atje dhe 2 herë, edhe atje mashtrohet se veç filon më me lëshu edhe këthejet pak ka ona tjetër. Pra ndaj besimtari musliman, le ta kuptoje prej hadithit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se dunjaja është një hije e përkohshme. Mos mashtrohet edhe me undal në atë hije dhe me thonë se ka më uknaq këtu edhe kur s'ka më ukri kjo. Pra ndaj, është një mashtrim i madhë për disa jetos sa jenë këtë botë, se apo da didi kusha? Këto fjalë janë, është qëllimi që knaqë mërë kushe ka gajle për Allahun. Nërsa ajë që e din se duhet më ullut, edhe e din se ky vetë ka nevoj për Allahun, ky gutët edhe bjenë seshte, ky shpejton edhe e falë namazin, ky shpejton edhe i bashkangjitet karavanit që janë ndisur të të penduarit që kthehen tek Allahu i lartë madhruar. Të nderuar vëllezër, dunjaja është sprov, mirë po du të me ditë se na qysh me jetu, tham, se në këtë dunja që ka bon dhe pun, Allahu i lartë madhruar ka porosit dhe ka thonë, wa fi dhalike feljet e nafesil mu të nafizun. Këto pun të hari që ka jenë, në këto pun besimtarët musliman garoj. Jo me garu edhe me thonë se filani është ma i miri se na. Po qëllimi është kush ngritët ta Allahu më lartë. Me shpërblimet që i ka përgadit Allahu i lartë madhruar. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka thonën Ibni Umerit radiallahu anhuma, domon Abdullah ibn Umerit radiallahu anhuma, Allahu qoftë i kënaqur me ta, i ka thonën kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabilin. I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bëhu në dunya sikur se je ndonjë i huaj ose ndonjë kalimtar. I huji vjen, nuk nalët me jetu me ty gjithmonë këtu. Vjen përsa ko ka nevoj me pushu, ose me ju afru ndo një ndim që ka nevojaj, edhe hecat rrugën e vetë e merë. Kalimtari, kur vjen, veç nalët dikun që ka nevoja që me hi me bledi, shka për ushqime dhe mënin e ndhec. Pra ndaj, kështu është gjendja besimtarit musliman në dunja. Të nderuar vlezër, na thëmë më herët se dunjaja është një sprovë, e nga njerë dikush i ka të mirët, po nuk din se për çka i ka të të mira. E që të të mira bon sebep, që në dunjo këtë të marët dënim, pëse nuk i ka shfridzu që shështë dashtë. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot, idha ra'ejt Allah, azza wa jall, ju'ti l'abda min e dunja ala me asihi, ma ju hibbu, fa inna ma hua stidrajum. Thot, në qovë se e shikion dikan dunjo, që është prej gjunaqarve, është prej mëkatarve, edhe Allahu i jep të mirë atine. Sot këto të mirët që e jep Allahu i lartë madhruar, krejt këto kanë mukon të palume për ata si argument kundra ti se kësë si ka ditë falendrim Allahot edhe si ka lutë Allahot që është të qishë duhet. Pra ndaj besimtari musliman duhet me enu gishtin edhe me mendu mirë, këto të mirët që i ka mune, a thune vetë ku mujtë me boa? Allahot a ka mundësu, Allahot a ka mundësu me pasat pasuri. Kjo është domon edhe min fadli rabbi, du të me thonë. Kjo është prej të mirëve që Allahu ja dhuron robërve të vetë ku ne doje. Njerëzit janë shkall-shkall, njerëzit janë të ndryshëm, po edhe njerëzit janë të ndryshëm edhe me ibadete. Dikush në shtë s'ka pasuri, po ta Allah është më i afër se sa gjithë milionerët e bilionerët. Pra ndaj besimtari musliman, duhet me pas parasysh krejta që e ka dhonë Allahu i lartë madhruar, duhet me mendu gjithashtu për Allahun dhe duhet me mendu se kjo dunja është e shkurt. Pastaj kur shkojmë atje, kur të nisëmë për botën tjetër, thojnë një fjalë të na, me vete kur gjosë mërë mo? Vesh 2 metra që e finë edhe tjetër sen kur gjonë. Si kur se kemi bodhe dirë së tjera maherët, të përcjellin familja, të përcjellin dhe pasuria, Aliu radiallahu që e thot fjallën e ti radiallahu, thot përcjell gjithashtu dhe puna jote. Familja dhe pasuria këthejnë të mras, ndërsa me ty mbetë dhe që puna jote. Pra ndaj besimtari musliman duhet të mundohet edhe të kujdeset për ahiretin. Se thamë maherët sa janë është e përhershme
ndërsa dunjaja e përkohshme, po në këtë kohë sa është e përkohshme të përgatitet për ahiretin. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, iqtarabat as-sa'atu, është afru kiameti, thot. Wala yazdadu an-nasu ala ad-dunya hirsan, thot njerëzit përderisa interesohen shumë për dunjan, edhe janë kurreshtar gjithçka me pas prej dunjas. Wala yazdaduna min Allah illa bu'dan. E thot përderisa janë kështu, të interesum shumë për dunjan, këto zakonisht kur interesohen për dunjan shumë, thot gjithashtu janë edhe larg Allahut. Larg edhe Allahut. Prandaj besimtari musliman nuk duhet në kohën kur është ndonjë më i interesu për dunjan e me harru Allahun. Po me qëtë në kohë kur punën dunja, me thonë inshallah është Allah i knaqër me këtë, edhe me ja ditë për falenderim Allah që ta ka mundësu me pas atë mirë. Në dunja, në qoftë se shfrytëzohet gjithçka që Allah ka leju, atër kime qenë prej atyre të cilët ju thuhet ndryshe të lumtë ata. E në qoftë se je prej atyre të cilët vazhdojnë me harame, kime qenë prej atyre të cilët kanë me pas jetën e tyre të ngushtë në këtë dunjo, po gjithashtu edhe kanë me pas shumë probleme dhe vend pas sigurt kanë me pas në botën tjetër. Prandaj besimtari musliman duhet të interesoje. Njëri prej të parve gjithashtu thot, dunjaja me ahiretin për robin e Allahut është sikur se peshorja. Cilën ta doje më shumë, çaja shkon më poshtë. E prandaj në qoftë se duhet dunjaja, atëherë do mund anon peshorja nga ajo ana, do mund ti po e don më shumë. Në qoftë se dunjon më shumë, atëherë tanon më shumë ana e dunjos, edhe te Allahu pastaj bosh larg Allahut. E besimtari musliman duhet mendohet gjithashtu për ahiretin, për arsye se ata të cilët i marrin dënimet e Allahut nga fjala e Hasan al-Basriut, ata të cilët janë me më shumë mërzin botën tjetër për ahiret, thot qila lil Hasan al-Basri, i është thënë Hasan al-Basriut radiallahu anhu, ja Eba Sa'id, o Eba Sa'id, men ashaddu an-nasi surahan yawm al-qiyama, kush janë ata të cilët në yawm al-qiyama edhe në botën tjetër më shumë ti dëmoni gjën që vajtojnë edhe thojnë fjalë të ndryshme. Atëherë i tha feqal rajulun ruziqa ni'ma, thot njeriu që Allahu e ka furnizu me nimetet e veta, edhe pastaj çka ka bëu, festa'ana biha ala ma'siyati llah, me këto nimetet që ja ka dhënë Allahu, ky i shfrytëzon që të bëjë gjuna, i shfrytëzon në harame e kështu me radhë. Pra këta njerëz, ky lloj i këtyre njerëzve janë njerëzit që më shumë ti vujnë pra në botën tjetër. Të nderuar vëllezër, njeriu që mundohet të mbledhë ari e argjend, thot ka vlerë të madhe. Po dunjaja thojnë të parë dhe kanë thonë të parë dhe ashtu është, është më e vlefshme se sa ari, edhe më e vlefshme se sa argjendi, dhe më e vlefshme se sa dhe do një gur tjetër shumë i çmushëm apo i mrekullueshëm. Njëri prej poetëve lidhje me atë se njeriu si vazhdon vrapoje mas dunjas, thot yes'al fata li umurin leysa yudrikuha wan nafsu wahidatun wal hammu muntashirun, thot njeriu i riu thot vrapon mas do punve në këtë dunja, mas do të mirave në këtë dunja, edhe smun me i mor krejt, s'ka mundsi me i mor krejt, wan nafsu wahidatun wal hammu muntashirun, thot kjo e ka ni nefs ni shpirt e ka, ndërsa ato çka ka ki qëllim me imri janë shumë, e çu s'ka mundsi me i mor krejt. Pastaj vazhdon thot: "Falmar'u ma'asha mamdudun lahu ajalun la tantahi al-'aynu hatta yantahi al-atharu." Gjithashtu thot vazhdon, thot njeriu përderisa jeton e xheli ndonë e ka caktuar atje se kur ka me vdek. Allahu ja ka shkruajt se kur ka me vdek. La tantahi al-'aynu hatta yantahi al-atharu. Thot syt e ti sa të këshire, sa shef domon denaton ky shef krejt domon, por me i mor ato. Ti kamun të mukon ti kamun çto. Kur përmendet për dikan miliona e qinqa, ku e di unë se shka ma të vogle pak, thotë së kur ti kisha pasone. Kjo është shembulli kësaj poezije që e ka thonaj. Kur shef dishka prej harit, prej të mira, thotë si kur ti kisha pasket. Mirë po harron se ka me vdik. Edhe harron se atë qka e ka shkrujt Allah në qovë se kjo do mën sa jeton, ka me jardha jo. Mirë po jo me u bo prej atyre të cilët më ull edhe me prit se qëta shna vjen neve. Mos me prit prej qjellit, se prej qjellit vjen asarja sargjendi. Po dush me mundu, mirë po kur të mundosh me punu me thonë, kjo është ajo që ma mundësoj Allahu me pas. Abdullah ibn Omeri, radiallahu në thot, dunjaja është
gjeneti i kafirit dhe burgu i muslimanit. Pastaj vazhdo në thot, muslimani kur del nga dunjaja, është i gëzushëm se pështoj prej fitneve, prej sprovave që janë dunja. Dhe gëzohet kur i kalon shenjat dhe hapat e para për në ahiret, atje nata e varit dhe momentet e vdekjes e kështu me radhë. Gëzohet. Ndërsa, gjithashtu e sqarojnë, ai jo muslimani kur del prej dunjas me mërzi, pse po e lëshon këto të mira? Ska tash e lën krejt ato që i pat ngat, e kështu me radhë. E prandaj besimtari musliman duhet mundohet që të punojë vazhdimisht për me ditë se pse ka ardhur në këtë dunjë. Edhe me ditë se kush e ka kriju, me njoft atë që jo ka kriju, me adhuru vetëm atë se vetëm ai meriton të adhurohet. E lutim Allahun e lartmadhruar që vazhdimisht na i mundsojë me ditë se dunjaja është e përkohshme, është sikurse ajo hija e përkohshme, dhe gjithashtu të na i mundsojë vazhdimisht me u ka për sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sallam taslima katira walhamdulillahi rabbil alamin.